Komuna Ulqinit ka qenë komuna më e dopt e menaxhuar në shtetin e Malit të Zi dhe ne duhet të ndrojmë këtë. Mendojmë se e kemi për krajin politike edhe nga qeveria e Malit të Zi. Mendojmë se mund të ndryshojmë disa gjëra në menaxhimin e saj. Mendojmë se mund të prujmë disa investime në turizëm dhe infrastruktur. Mendojmë se duhet të largohemi nga një praktik e cila ka ekzistuar deri më tani dhe ne për këtë kemi bakur këtë koalicion i kemi bashkuar po thuaj se edhe të pa mujtërën që të bajmë këtë koalicion dhe të ecim për para për një fillim të ri. Na e qyrim që dhe në toni sej, në kjo se jena në parti nacionale, dy partit matë majë nacionale që janë në këtë koalicion me parti qytetare, me nëjë që e qyrim njaj qytetin. Gjithë që jena këtu me nëjë njësaj për qytetin tonë. Nuk ka farë dalimit në aspektin tonë, pa marë për asysh programit që i kemi, mund dalojmë dhe ku tjetër, por në qytetin tonë nuk keni dalime. Si e shofim për krisht, aja në ka bashku synimi edhe në zhvillimi që dhe tonë, mëndaj që është synimi jonë kryesor. Mëndaj që kë fillim i ri nuk është vetëm ajo se isa parti politike shqiptare bashkunojnë me parti qytetare, dhe që këtë qytet ka gjitha këto resurse dhe duhet që të vendën funksion, dhe që njëherë të ndërgojmë atë mesajin që aty ku menagjojnë shqiptaret ka sukses, këtë kemi të shmua edhe në komunë të uzit, mëndaj që kë fillim i ri nisë edhe një qështi tjetër, është që prej ulqinit do të kemi kryeministrin shqiptar, kryeministrin e qeveris, e këthi shtetit, dhe në këtë mënyrë, këtë fillim është dyfish mesaj prej këti qytetit mire veçar, me gjitha këto resurse, të cilat janë lanë anësh, nuk janë zhvejlua, dhe nuk janë vonë funksion. Këtë koalicion mund të dëshmoj një pun të neshme këto në qytetin tonë, këtë koalicion mund të garantoj një fillim të ri. Për atë aspekt, jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë edhe si që kemi verifikuar dhe sonte, këj koalicion ka me qenë një garant bashkëpunimit Komunës Ulqinit edhe Qeverisë së Re. Une jam bashkangjitur ekipit fituas në këtë rast dhe besoj në këtë ekip dhe jam i sigur që do të marë një numër të mjaftushëm votash dhe se kryetari do t'i takoj Omerit në këtë rast, dhe së bashku me gjitha ekipin tonë shpresoj se do të ecim për para. Qëllimi ishtë me Ulqinë me pas një fillim të mbarë edhe në fillim të ri edhe ashtu edhe thirët koalicioni në e në maset knaqën se bashkon popullin, besin se të gjithë dhe ka me qenë shumë thjeshta në shdo aspekt, unë shdo ku i urejnë sukses, jam mase i knaqën si kena arderi ke një koalicion shumë i gjarë, po sure të ishë edhe partia demokratike, alternativa shqiptare, socialdemokrate dhe partia socialdemokrate, ashtu si me nëjë se kja të rëgën një hapsir te për gjana dhe ndoshta mas tanë aty me mas pejtimeve të popullit, mas tanë aty në konflikteve cilat kanë qenë politike, personale, Ulqini meriton si të koncentrohet në zhvillim edhe si me gjana konkrete të delit para popullit. Shumë shpejt kena me shpal programin jonë cili ka me qenë shumë konkret, kam i përbajt vetë në disa projekte cilat mundën mu realizu në një mandat 4 vjeqar dhe ata kam e si të lidhën me pikës parit me infrastruktur, shpresonë se Ulqinin paka shumë me një ndim edhe prej qeveris mundën e mi këthu një drejtim të mirë edhe e në maset sigur në një gjase kja list kam e si në list fituse. Na qëlimi jonë ishë me fitu mas pak të 17 mandate, unë nuk e projnë pytje se kena mi pas kryetari në komunës, por aja nuk dhe me tregu edhe na se na mume dhe fiton bi 51% që ka janë pritjet e jona se nuk e në me qenë të hapun për zhdo cilin qytetar ose zhdo cilin këshiltar cili ka qep të me punu në të mirën e këti vend.